Pavarësisht se optimizmi ndër qytetarët e Shqipërisë ishte në nivelet e larta në rajon, sërish vendi ynë bashkë me Kosovën kryesojnë për nivelet e larta të emigracionit. Sipas rezultateve të anketës së Barometri Ballkanit, 16% e qytetarëve të anketuar në vitin 2024 deklaruan se janë në proces përgatitje për të larguar nga vendi, duke lënë pas vetes Kosovën, ku vetëm 20% e qytetarëve të saj janë në përpjekje për të ikur, vetëm në nivel të njëjtë me Maqedoninë e Veriut. Ballkani perëndimor ka njohur val të fortat e emigrimit vitet e fundit, duke krijuar mjaft problematika në ekonominë e vendeve. Shqipëria dhe Bosnia kryesojnë me ritme të larta të largimit, por teksa në Bosnjë ka një lloj shqetësimi, në Shqipëri emigracioni vjen të jetë një plagë e cila vetëm fillohet. Emigracioni i lartë dhe plagja e popullsisë do të çojë popullsinë e Shqipërisë në rënje pakthim në të gjithë skenarët. Më herët gjatë muajit korrik, Kombet e Bashkuara në projeksionet e reja rishikimi perspektivës së popullsisë botërore 2024 e rëndit Shqipërinë si vendin me rënje më të madhe të popullsisë ndërmjet 2024-2054 në rang global. Gjithashtu OKB rëndit Shqipërinë si vendin me rënje më të fortë të normave të lindshmërisë për grua me rreth 15% deri në vitin 2054 në rang global. Një qasje tjetër që rekomandohet është rritje produktivitetit të punonjësve duke investuar në formimin e kapitalit njerëzor dhe trajnimin e të vazhdueshëm, duke përdorur teknologjinë, duke përfshirë robotikën, automatizimin dhe inteligjencën artificiale. Këto mund të ndikojmë gjithashtu në zbutjen e mungesës së fuqisë punëtore të lindur me plakin e popullsisë të patën në afat të shkurtër. Migrimi ndërkombëtar nuk mund të kompensojë rënien e popullsisë ose plakin e popullsisë në terma afatgjatë, por nuk duhet parë si zgjidhje me atë që në fund të fundit është një proces universal dhe i pakthyeshëm tranzicionit demografik.